Natyrisht është një ditë e gëzuar, një ditë e veçantë, sidomos për besimtarët musliman, të cilët i uroj gëzuar Kurban Bajramin. Sot eksaktësisht mbushën 20 vjet nga rikthimi i besimit islam në institucione, mbas atij shkatërrimi prej 23 vjetësh që u bë nga regjimi diktatorial. Sa herë dalim nga këto dyrë, flasim fjalë bukura për bashkëtesën fetare dhe për unikalitetin e këtij qyteti, e këtij vendi që jeton me treja komunitetet fetare në harmoni përsëris, nismën për t'i hapur rrugën më në fund realizimit të xhamisë së re e cila plotëson tre këndshin e bashkëtesës, dhe nga ana tjetër për Muzeun e Tiranës dhe të bashkëtesës fetare. Do t'i uroj të gjithë besimtarët dhe të gjithë shqiptarët në këtë ditë kaq të bukur, por në këtë festë kaq të paqtë, sa më shumë harmoni e dashuri me njëri tjetrin e për njëri tjetrin. Urimet më të mira për Kurban Bajramin gjithë besimtarve musliman shqiptar, kudo që jetoj, si edhe fat, bashkësi dhe gëzim në zemrat e tyre dhe në shtëpitë e tyre, familjet e tyre.